Bujari ka dëshmuar veten në skenën vendore dhe ndërkombëtare dhe ka ngadhyer në betejën kundër Rusisë si dhe ka qenë pjesë e ekipit ton për ndryshimin e kushtetutës, antarësimin në NATO dhe nisjen e negociatave për antarësim në bashkimin Europian. Ne Bujarin po e nisim referendumin më të rëndësishëm të kohës dhe betejën e radhës për ta fituar besimin tuaj që ta zgjidhim presidentin në kuvend me shumicë të 2/3 të votave dhe me badinter për të realizuar vizionin ton për president konsenzual. Ky besim i juaj do të na mundësoj që me hapjen e kushtetutës ta realizojmë edhe marrëveshjen me Bullgarinë dhe ta zhbllokojmë integrimin europian dhe kështu i themi Rusisë ik. Pa e rrumbullaksuar këtë proces, puna ime nuk ka përfunduar dhe unë nuk e braktis rrugën tonë. Nuk ju lë në udhkryq dhe nuk e lë punën për gjysmë. Nuk jam rahat pa e nxjerrë këtë vend në dritë. Unë jam gati për t'i dalë Zot edhe kësaj sfide, për t'i prirë edhe kësaj beteje dhe për ta rrumbullaksuar rrugtimin tonë të përbashkët, faqebardh, krenar dhe me dinjitet. Na zgjatni dorën, na jepni fjalën, ta lidhim besën, edhe katëherë, sepse nuk do t'ju zhgënjejmë, ju e dini se unë e mbaj fjalën. Jo Rusisë, po Europës.